Kjo është një betejë për të hapur vende të reja pune, por sigurisht është edhe një betejë për informalitetin, për nxjerr vende pune nga puna në xhez. Ndaj edhe për këtë të dytën, ndonse jemi shumë entuziast për atë që kemi bërë në vitin e parë, për këtë të dytën na duhet ende shumë punë. Qeveria do të bëjë detyrën e saj. Ne po miratojmë ligj që do t'i mundësojë kompanive që deri në datën 31 mars të paguajnë të gjitha sigurimet shoqërore të prapambetura, duke ulur 80% të gjobës së tyre. Për vonesën e sigurimit shoqërore, do t'ju ftoja si biznese të lutem, ju lutem përdorni këtë mundësi. Përdorni këtë mundësi sepse është një mundësi e artë për të hequr gjobën, për mos t'i ngrën hakun asnjë punëtori që realisht ka punuar, realisht është deklaruar, por nuk i janë derdhur sigurimet shoqërore. Ndaj duke kërkuar mirëkuptimin tuaj, do t'ju thoja nxitoni deri në datën 31 mars, ne nuk do ta përsërisim një amnisti dhe një ofertë tillë, është një mundësi e shkëlqyer që jo vetëm ju të përfitoni prej kësaj amnistie, por që sigurisht tjenë ata punëtorë, ata punonjës që janë të parët, që përfitojnë nga skema e re e pensioneve, duke u siguruar që çdo vit i sigurimeve shoqërore të jetë në llogarinë e tyre. Dhe me mendimet novatore, por Bashkim Ulaj, Llambi Roçi, Sokol dhe me miratimin e kryeministrit Ram, diskriminuese pozitive, pra të mbash me hatë investimin punësim në fakt sjell rritjen e kompanisë tyre, por edhe të gjithë ekonomisë. Ka disa gjëra që e kemi shumë trajtuar një sondazh. Tu nuk po ju citoj një pyetëson. Tu po ju citoj atë që kemi 10 zyra punësimi kundër. Nga ana tjetër, zyra e shpunësimi flasin qartë për nevojën e tyre, por në 65 kanë duhur mundësitë e tyre. Zyra e punës në Tiranë ka punësuar vajza. Qau i Leshës ku bën pjesë bashkia e Laçit, për cilave 14 janë stresin social, dhe në përpjekje për të kriju e kësaj puna. Specializuar kryesisht në gjuhën angleze, por se ka arsuar në tremujore dhe tre në vitit 2015, hap një rëndësishëm përpara në përpjekjen tonë.